të temperaturat mbetën të larta, ne edhe sot e kemi provuar që është një ditë e nxehtë, pavarësisht se mëngjesi na solli një tjetër panoramë, është përsëri nxehtë me temperatura deri në 34 gradë. Megjithatë, çfarë prisni nga sot në fundjavë apo edhe për të rikthyer vëmendjen tek muaji shtator, me ne në studio është Tanja Porja, meteorologe adysjene. Mirë se vjen Tanja. Përshëndetje Denisa. E përmenda Tanja, kjo javë ka nisur në fakt nxehtë dhe sot ka qenë nxehtë pavarësisht atyre vranësirave disa minutësh të mëngjesit të sotëm. Temperaturat mbeten 34 gradë. Megjithatë, do të jetë në shumë qytete fresk, më pas çfarë do të presim sot? Ajo çfarë vlen në ato çfarë ka ndodhur në kushtet e modit është fakti që gjatë orëve të mbrëmjes nat apo edhe orët e para të mëngjesit dhe shumë pak para ditës janë freskuar, janë vlerat shumë afër vlerave të vjeshtës, ndërsa vijojnë mesditat janë mjaft të nxehta, sikundër e tham 34 gradë dhe jo vetëm në një apo dy zona, por 34 nga 30 në 34 gradë Celsius shënon termometri maksimal në disa zona të territorit shqiptar. Vërtet themi që është freskuar nata dhe orët e mëngjesit, por mos harojmë që edhe në zonat malore dita e sotme ka shënuar 31 gradë Celsius dhe mund të citojmë kuksin dhe hasin. Sikundër po të zbresim edhe disi më poshtë në veri lindje, termometri maksimali me zitës e sotme është në vlera mjaft të larta. Pjesa më e madhe e shprehjes perëndimore përfshirë dhe krye qytetin shënon 33 apo 34 gradë Celsius, mjaft nxehtë. Megjithatë, për gjithë ata që na ndjekin, vërtet ne kemi një maksimum prej 34 gradë. Adesh, është çështja e orës që të kemi gjatë pasdites së sotme fuqizim të vranësirave, kryesisht në zonat jugore, juglindore, presim stuhi, breshër, fuqizim të erës, rrebeshave të shkurtra, kryesisht theksoj në jug dhe juglindje, pse jo duke u ngjitur edhe drejt qendrës, pra drejt qendrës dhe lindjes, ku edhe një pjesë e mirë e kryeqytetit rrezikohet, sikundër duhet përfshirë këtu edhe zona e qytetit Elbasanit, por edhe pak më në veri lindje Librazhdi. Këto janë zonat që presim sot pasdite të ketë fuqizim të mirëshëm të erës, prezencë e rreshje, më të pakta rreshjet sa më në perëndim të shkojmë, aq më të pakta janë rreshjet kryesisht në gjysmën lindore. Mund të kemi një përsëritje të asaj që ndodhi të hënën e shkuar? Stuhit të tilla janë krejt zhvillohen në afate shumë të shkurtra kohore, Denisa, por jemi në kushte të ngjashme me stuhin e shkuar. Kjo nuk në kupton faktin që ne sot pasdite të bëhemi gati të ketë ato stuhin e famshme me erë mjaft të fortë si një tornado i shkallës së ulët, jo. Patjetër që Tirana, një pjesë mirë e Tiranës mbetet e rrezikuar, është jugu dhe juglindja, të cilat gjatë pasdites së sotme dhe afër mbrëmjes ka një fuqizim të mirëshëm, nuk do thosha që është tornado, por një stuhi mjaft e fuqishme ere, e cila shoqërohet me rrebeshave të shkurtra dhe breshër, lëviz nga skaji më juglindor, do thosha Kolonja, Korça, Pogradeci ngjitet drejt lart, një pjesë e Elbasanit, por edhe Librazhdit dhe më pas, duke afruar zonës së Peshkopisë, degradon kjo stuhi dhe del për tek kufirit dhe nuk prodhon më ngjarje atmosferike as rrebeshe as ere. Kjo do të thotë që mbrëmja sotme do të jetë më e freskët, ndoshta edhe dita nesër apo jo? Ka një freskim të lehtë të kushteve të motit, kryesisht vijon freskimi të ndihet në orët e natës dhe të mëngjesit. Mezita e nesër ka një rënje krejtë lehtë, do thosha nuk ndryshojnë temperaturat derisa të paktën deri ditën e diel. Pra, fusha termike e orëve të mesditës ka ndryshime krejtë lehta me 0.5 gradë apo me 1 gradë nga dita në ditë, ruhet një maksimum prej 33 apo 34 gradë Celsius nga dita e sotme dhe deri të dielën. Rrebeshe sot pas dite kryesisht në jug dhe më pak në qendër, nesër ka rrebeshe më të pakta, më të rralla në shtrinjen hapësinore, pra edhe më të rralla në kohë nga pasdita dhe deri në mbrëmje, por edhe në zona më të izoluara, pra krejt lokale gjatë ditës së nesërme. Dita e premte po ashtu ka pak a shumë të njëjtën tablo sinoptike, rrebeshët mbeten prezente, shtuna e diela dhe kryesisht për ata, sepse interesi është për ata që janë në pushime dhe ne kemi thënë që termometri qëndron në vlera të larta 30 deri në 32 gradë Celsius. Bregdeti gjatë mesditës dhe pak pasdite ka problematikën e erës, por rreshje jo. Bregdeti mbetet i mbrojtur nga këto stuhi që ne presim gjatë pjesës së dytë të ditës së sotme, po ashtu më të paktë, edhe pse më të paktë apo edhe ditën e nesërme, edhe të enjten, të premten, e shtuna dhe e diela
tregojnë për një përmirësim të kushteve të modit, por shkëti përkohshëm. Është dita e hënë ajo, dita para shkollës e cila bën ndryshimin. Dhe dua të të citoj drejt, java tjetër sjell vjeshtën zyrtarisht. Kjo do të thotë që do kemi ulje të ndjeshme të temperaturave dhe do të hym në normalitetin e një stine siç është vjeshta apo sepse do të ketë shi dhe pastaj temperaturat mbeten përsëri 30 gradë apo edhe më shumë. Ne tham termometri qëndron në vlerat mbi 30, pra 30 deri në 33, 34 deri ditën e diel. E hëna mund të qëndrojë në zonat izoluara termometri në vlera të larta deri në mesditë, por ndryshimin presim nga rrebeshët e shiut që ne presim gjatë ditës së hënë kryesisht pas dite, dhe në fakt është shumë herë Denisa për të folur për pjesën e parë apo pjesën e dytë të ditës, por dita e hënë dhe në vijim sjell kushtet zyrtare të vjeshtës në territorin shqiptar. Përse? Në këtë moment që flasim, një ciklon mjaft i fuqishëm është në brigjet e Gadishullit Iberik, i cili ka një trajtor të tillë nga Gadishulli Iberik, një pjesë mesdheu ngjitet në zonën e Alpëve, një pjesë mirë Italisë nga data 4-5, Italia pritet kryesisht veriu për një pjesë deri poshtë qendrës. Pra pjesa më e madhe e Italisë rrezikohet nga rreshje me intensitete mjaft të larta dhe përmbytje, të shpresojmë që nuk janë përmbytje të natyrës me shumë dëm, po patjetër që do të ketë rrebeshje dhe përmbytje Italia e veriu dhe një pjesë e mirë e qendrës. Ndërkohë, kjo stuhi ciklonare pritet të vi disi më e degraduar në brigjet e Ballkanit, kryesisht një pjesë e Kroacisë, po më së shumti Bosnja Malizi dhe territori shqiptar, shumë pak Greqia, dhe duke qenë se ne jemi në brigjet e detit Adriatik, ne marrim dhe pjesën më të madhe të sasisë rreshjeve. Janë stuhi të cilat priten nga dita e hënë, pra nga java e dytë e shtatorit, dhe stuhi të cilat vijojnë të paktën për dy javë, rreshje të erëpashershme, kryesisht në formën e stuhive, jo thuajse në të gjithë territorin, shumë pak ditë me rreshje në gjithë territorin, por stuhi të fuqishme të erës, rrebeshe dhe breshër. Vjeshta nga data 9 dhe për 2 javë, pra është një pjesë e ditës i cili është shumë i papërshtatshëm, ndoshta edhe për ata që kanë zgjedhur të pushojnë në këtë periudhë. Sërish bregdeti mbetet në mjaft ditë më i qetë. Pra vjen çfarë vjen nga perëndimi, do të përplaset në zonën malore ku ne jemi 75% jemi zonë malore dhe presim stuhi të shpeshta në dy javën e dytë dhe të tretë të shtatorit, sikundër të kalojmë tek temperaturat. Të paktën nga data pas datës 9 do thosha, sepse edhe mesdita e së hënës mund të qëndrojë në vlera të larta, por nga e marta dhe në vijim për të paktën 10 ditë ne nuk presim më 30 gradë. Presim një maksimum për 27 deri në 29 gradë Celsius, që është vlerë tipike vjeshtës mesdhetare në klimën shqiptare. Për të gjitha mamat që si kanë bërë ende blerjet e veshjeve të ditës së parë të shkollës ku bë pjesë vet, unë kam bërë blerjet në fakt, por kam bërë blerjen e gabuar, jo vetëm më të shkurtra. Dakor, në ditën e parë të shkollës mund ta kalojnë ata që janë turni i parë me mëngë të shkurtra, por mendoj që nga e marta dhe tuti do të duhet të veshin diçka me mëngë të gjata dhe jo sandale, por besoj që atletet dhe këmbë e mbuluar për shkak të edhe të mos harrojnë të blejnë çadër, të paktën nga data 9 ose më saktë 10 dhe për 2 javë rresht do të duhet çadër kalamajve. Dakor. Në shkollë. Tanja Porja, faleminderit. Disa detaje ti do të na sillësh sigurisht edhe me kalimin e ditëve për ditësim. Faleminderit për sot.